barabartë fëmës. Mbi 90% depozitave u theqen nga burrat, e kjo ka bërë që gratë të ndihen të diskriminuara. Kështu u tha në këtë diskutim të organizuar nga Sindikata e Pavarur e Doganës së Kosovës, në bashkëpunim me Fondacionin Fredrik Ebert me temën rritja e pjesëmarrjes së gruas në vendimarrje. Se numri i grave në pozita vendimarrëse është i ulët, e than edhe përfaqësuesit e organizatave jo qeveritare. Ne kemi analizuar pozitat e larta drejtuese në qeverinë e Kosovës, në pozita ku bëjnë pjesë drejtor, kryesisht të departamenteve të drejtorive, dhe aty na del se mbi 90% e këtyre pozitave janë udhëheqën nga burrat. Gjendje hiç më e mirë nuk është as në institucionin e doganës së Kosovës. Në nivel të Kosovës kemi gati një përqindje, ndoshta jo shumë të kënaqshme, prandaj edhe kemi marrë iniciativë, domethënë fuqizimin, sepse ende ka nevojë për përmirësime. Leonora Lokaj nga BSPK tregoi se nga 20% e grave sa janë të punësuara në doganë, vetëm një numër i vogël i tyre bën pjesë në pozita menaxheriale. Nga fuqia punëtore e gruas, vetëm 10% janë në të punësuara, ashtu që në nivelet menaxheriale është një numër shumë i vogël. 90% e tyre që përfaqësohen në institucionet dhe digasteret e të ndryshme të shtetit, ashtu që është edhe një përvojë mbrenda institucionit të doganës për çfarë edhe e organizuam këtë rjesë. Këtu u tha se ka shumë faktore bariera që ndikojnë që gratë mos jenë prezente në këto pozita.